Në Berlin po zhvillohet festivali pari gastronomisë shqiptare ku marrin pjesë 110 kompani nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Kosova, natyrisht nga Mali I Zi dhe nga Preshevë. Një numër I konsiderueshëm I kompanive vijnë edhe nga diaspora dhe kjo sipas të gjithë organizatorëve ka të bëjë me potencialin e madh që kanë shqiptarët kudo që ndodhen për të bërë bashkë, por edhe për të treguar të gjithë botës pasurinë e çmuar të gastronomisë së vendit tonë. Është një mundësi fantastike për të treguar vlerat unike shqiptare që lidhen sa me ushqimin, me produktet tona, por mbi të gjitha për ta lidhur këtë me mikpritjen dhe elementet të cilat neve sot na kanë çuar në një numër turistësh gjithnjë në rritje. Është kënaqësi të marrësh pjesë në këtë festivalin aq të organizuar mirë. Kemi Shqipërinë, kemi Kosovën, kemi Maqedoninë e Veriut, ashtu që është një kënaqësi dhe të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, po pse mos edhe me kompaninë gjermane. Festivali mbarkombëtar shqiptar I gastronomisë në Berlin do të qëndrojë hapur 2 ditë ku sipërmarrësit do të kenë mundësi të zgjerojnë bashkëpunimet, por edhe të pranishmit do të kenë mundësi të shijojnë traditën shqiptare. Pasi do të shërbejnë shefat më të njohur shqiptar të kuzhinës.